الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا. زودي فادي ما ذريش ميثود وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Tha o Muhammed, nuk të kam dërguar për tjetër gjë, për vetë se si mëshirë për gjithë botrat. Prandaj sot vjen keq kur dëgjon një që nuk din, apo një që ka keqdashje të flasi për profetin alayhis salam, apo të pikturoj diçka në lidhje me të që nuk i shkon atij. Vetë Zoti i gjithësisë sot të kam dërguar vetëm si mëshirë për gjithë botrat, që do të thotë edhe për musliman dhe muslimanet e ndershme, po edhe për ato që janë jo besimtar. Deri sa kur analizojnë në hollësi dietarët e islamit, ka qenë rahme edhe për kafshët, edhe për pemët, edhe për shpendët dhe për çdo gjallësi dhe për çdo krijesë që është në tokë. Abdullah ibn Abbasi kur e komenton këtë ajet, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", tha nuk të kemi dërguar Muhammed vetëm mëshirë për gjithë krijesat, për gjithë botrat. Tha është mëshirë e plot për çdo musliman dhe muslimane që ndjek rrugën e ti. Por është mëshirë edhe për jo besimtarët, sepse kur ishte ai populli i ti jo besimtar, nuk u dënu si që u dënun popujt kur kanë qenë profetët e tjerë. Për çfarë arsye? Sepse ai ishte profeti i mëshirës. E goditën, e gjakosën, e masakruan, i bënet atentatet një pas njëshme, i than i shmendur, i than falgjor për ta prekur në karakterin dhe shpirtin e ti, i than magjistar dhe nuk lan epitet, vetëm e vetëm t'i prishin imazhin në njerëz, dhe i than shokët e ti, oj dërgu me Allahut, lutju të madhit Zot t'i shkatroj këto mushrik, ato cilët i bëjnë shok Zotit, me gjithë këto që po bëjnë ato ndaj profetit ti, tha jo, s'më ka dërguar Zotit, tha më të malkoj, inne ma buith të rahme, Zotim ka dërgu mëshirë. Pra imaginoni, në përmjet këtyra jetëve, ne kuptojmë se kush ka qenë profeti jonë i dashur, alejhi salatu vë selam. Alejhi salatu vë selam.